Po çdo linë ai ishte shtrir. Ishte i mbytur në gjak. Ne lajmëruam mirë bashkë me këmshin. Ju jemi në të njëjtin kat me zotrin? Në kat pak. Asgjë s'dëgjuan. Jo, asgjë. Asgjë nuk dëgjuan. Po vinte vonë në shtëpi. Jo, ma ishte i rregull. Ika të lutem të. Çfarë ndodhi? Kur e keni marrë vesh për ngjarjen? Në mëngjes. Pas orës 7. Vjen komshia në çoket në mur me shumë shpejtësi. Dal unë, më thot ai se ka vdekur gaqë. Kur hapim derën, jo dera ishte hapur. Kur shikojmë ishte tërë i shtrirë, i mbuluar me gjak dhe kaq. Lajmëruam ambulancën 127. Po ju hyt brenda në banesë? Po hym, po në korridor. Çfarë pat aty? Pam që ishte mbuluar me gjak. Ndërkohë në një tjetër të dyshimt aty. Edhe shtëpia shumë rrëmuaj me gjak nga të gjithë anët. Ishte në kuzhinë. Ndërkohë, zotja nuk reagonte fare? Rënkonte. Vetëm se rënkonte dhe një përgjigje kështu dhe më thonë të thellë si shra thesh që nuk e di. Ju pasaj që si vepruat? Morët policin? Kontaktuat me policin? Po, morën spitalin edhe policin. Policia ardhe në moment dhe ambulanca e kësaj spitalit ardhe në moment, kështu që s'kemi që rëthemi. Kaq. Dyshoni tek ndonjë njerëz me çfarë shoqërohesh sot apo? Jo, nuk shoqërohesh me sa dimë neva, ju vetëm me fat pava. Te këtu. Këtu nuk ka asnjëri. Ka vetëm një motor të moshuar, ka më të madhe se në veten e tij. Po ishte i vetmuar. I vetmuar onte, jeton te vet. Fare. Ishte probleme të tjera zotria, lloj problem. Jo, dim gjë. Jo, jo, asnjë nuk kam ditur. E morëm pasaj dhe s'kemi qartësime dhe nuk e dim thonë që është rëndë në spital. Do më thëmë, është me problem për jetë. Ju, si e njëtë? Një e së mirë, shkotë për më të. Kaqë. Shumë mirë e mirë.